Kjo është Toka. Toka është e gjallë, njësoj si ne. Kur Toka kollitet, ndodh një tërmet. Kur ajo qan, ndodh një përmbytje. Kur ajo ka temperatur, shpërthen një vulkan. Ne jetojmë në Tokë. Ne nuk mund t'i ndalojmë tërmetet, përmbytjet apo vulkanet. Por nëse dim si të sillemi kur ata ndodhin, do mund të parandalojmë më mirë dëmet. Zjarret mund të shkaktohen në motë nxehtë, ose gjatë thatësirave, si pasojeve të timave, ose si pasoje pa kujdesisë njerëzve. Për shkak të një zjarri të lëmë pa mbikëqyrje, kur diçka e rrezikshme ndodh në tokë, unë jam gjithmonë gati t'ju ndihmoj. Unë jam punonjësi i shpëtimit 112. Diku ka rënë zjarr, dikush po thret për ndihmë. Shkojmë. Shpëtimtari. Si jeni fëmi, zjarri u fik. Le të bëhemi gati të largohemi nga shtëpia. Duhet të kalojmë nëpërmjet pjesëve të djegura të shtëpisë. Mos i hiqni shamit nga fytyra. Ka ende tym këtu brenda. Un po dali pari dhe do të zgjedh një rrugë të sigurt, ku ka më pak rrezik të bien muret e dëmtuara. Më ndiqni dhe ndihmoni njëri tjetrin. Ju lumt fëmi. U larguat në mënyrë të organizuar dhe disiplinuar. A ndodhe dikush tjetër në ndërtesë? Jeni të gjithë këtu? Po, vetëm ne ishim në shtëpi. Nëse do kishe qenë dikush tjetër dhe nuk do ta kisha parë të largohej, do të kisha thënë: unë e di rregullat në rast zjarri. Edhe unë e di rregullat, po kur par zjarrin u friksova. U tova dhe nuk ma jam mund çfarë të bëja. Vetëm ajo që munda të bëj ishte të telefonoja 112 sa më shpejt që munda. E jani kapemi për dore dhe kthehemi pas në kohë të shohim çfarë harruam. Na ndiqni. Cilat janë rreziqet që mund të ndodhin pasi hapni derën në një godin ku ka rënë zjarr? Në fillim ai duhet të ishte siguruar dhe nuk ishte zjarr ose shumë tym pas derës. Për të kontrolluar, ai duhet të kishte parë nëse dera ishte e ngrohtë apo jo. Megjithatë, Beni e kuptoi dhe mbylli derën më njëherë. Ai nuk doli jashtë pa u menduar te pjesa e ndërtesës ku kishte rënë zjarr. Një derë mbyllur mirë e parandalon për hapjen e zjarrit për 10 deri në 15 minuta. Nëse është e mundur të ftojmë derën, shpërndarja e zjarrit mund të frenohet. Borsi u kutua të telefonon të 112-ës. Ju erdhët para se zjarri të arrinte në dhomën tonë dhe na sodën në një vend të sigurt. Zjarri nuk u përhap, por dhoma po mbushej me tym. E kishim të vështirë të merrnim frymë dhe Ana na dha rroba të lagura për të mbuluar fytyrën. Ana bëri gjën e dur. Rrobat e lagura ju ndihmuan pjesërisht nga gazrat e dëmshme. Çfarë duhet bërë tjetër? Temperatura e ajrit është më e ulët dhe ka më tepër oksigjen pranë dyshemes. Duhet të ishim ulur në gjumë. Për fat të mirë, erdha t'ju ndihmoj në kohë. Zjarri nuk arriti në dhomën tuaj dhe nuk kishte shumë tym. A kishit ju një plan si të vepronit në rast se zjarri do ishte përhapur? Mund të largoheshim nga dhoma vetëm nëpërmjet dritares, duke qenë që ndodheshim në katin e dytë. Ndova se në rast të emergjencë mund të largoheshim nga dritarja. Beni hodhi nga dritarja atë që të butë që gjeti, dyshekët edhe astokët. Ne lidhëm çarçafët bashkë dhe menduam të largoheshim në këtë mënyrë. Duhet të ndihmonim Ilirin dhe Borën. Ata nuk mund të vepronin vetë. Është e mundur të largoheni nga dritarja, por jo nëse ndodheni më lart se kati i tretë. Kjo lejohet në katet e ulta, vetëm në rast emergjence. Nëse nuk ka asnjë mënyrë tjetër për t'u larguar. Ishte më mirë për ju të mos zgjidhnit këtë mundësi. Duke qenë se duke zbritur nga dritarja, mund të lëndoheshit dhe mund të kishit pasoja të rënda. Duhet të mbani mend që nëse zjarri përhapet në dhomë, hapja e dritares e shton më shumë atë. Vepruat shumë mirë kur u kujdeset për njëri tjetrin, por nëse shokët tuaj kanë probleme me shikimin, dëgjimin ose ndonjë problem tjetër shëndetësor, ju nuk jeni në gjendje të nxjerrni të sigurt nga ndërtesa. Ata duhet patjetër të presin për një shpëtimtar dhe të përdorin të gjitha mënyrat e mundshme për të mbrojtur veten
nga zjarri dhe tymi. Më kujtohet një nga rregullat e sigurisë gjatë një zjarri. Nëse nuk ke mundësi të shkosh në një vend të sigurt, duhet të shtrihesh në ujë dhe të mbulosh pjesën e sipërme të trupit me rroba të lagura. Por ne nuk patëm mundësi të bënim këtë, sepse nuk kishim mundësi të shkonim deri në banjë dhe nuk ndodheshim as jashtë të gjenim një liçen ose pellgë. Unë maj mend që nëse marrim rrobat flak, nuk duhet të vrapoj në mënyrë që zjarri të mos bëhet më i fortë. Dhe t'i hetë shrobat dhe të shuaj zjarin, duke u rrotulluar në dysheme. Duhet të kujtoni gjithmonë rregullin e artë të emergjencave. Duhet t'i përsërisim rregullat her pas here. Nuk duhet na ka paniku apo të utohemi. Po, praktikojmë gjithçka. Në rregull fëmi, tani po më presin njerëz të tjerë. Mirupafshim dhe mbani mend, në rast rreziku telefononi numërin 112 nga telefoni shtëpis ose nga celulari dhe unë do të vitej ju me një herë.